Gjykata e lartë ka caktuar datën 7 korrik për të shqyrtuar kërkesën e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, e cila kërkon pezullimin e ekzekutimit të vendimit të gjykatës administrative të apelit ndaj dy prokurorëve të SPAK, Ervin Goga dhe Alfred Sheu. KLP kundërshtoi vendimin e gjykatës administrative të apelit, e cila e pranoi ankimin e prokurores Onila Muhametaj ndaj emërimit të dy prokurorëve, Goga dhe Sheu, të cilët janë zgjedhur nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë si prokuror në prokurorinë e posaçme. Apeli administrativ shpallet të pavlefshëm vendimin për renditjen e tregaruesve dhe emërimin e dy prokurorëve me argumentin se vendimi i KLP-s është i padrejtë. Gjykata me shumicë votash vendosi pavlefshmërinë absolute dhe rishikim të garës për tre kandidatët e SPAK. KLP e konsideron të kundralishme vendimin e gjykatës administrative të apelit dhe bëri rekurs pranë gjykatës së lartë. Ajo kërkon pezullimin e ekzekutimit të vendimit, pasi konsiderohej si një tentativë për të zvendësuar KLP-n dhe diskrecionin e saj sa i përket pikëve që u jep secilit antar të një dhe një kandidati. Në rast se gjykata e lartë do të refuzojë kërkesën e KLP-s, atëherë dy prokurorët duhet të pezullohen nga detyra dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet të përsërisë garën.